Në këtë pjesë të fundit të Breaking për ditën e sotme do të ndalemi tek një ngjarje mjaft e rëndë që ka të bëjë me ekzekutimin e Liridona Ademajt më se një muaj më parë në Kosovë. Ne kemi përcjell zhvillime të hetimeve, sjell në vëmendje që një ndër katër të akuzuarit është edhe bashorti të ndjerës Naim Murseli si porositës i ekzekutimit të saj. Ky fundit është pyetur për disa orë nga prokuroria e posaçme, avokatja mbrojtëse ka theksuar se ka një tjetër krejtësisht pistë krahasimisht me ato që janë me dije deri tani në media. Do diskutojmë mbi këto zhvillime të fundit, kam në lidhje të drejtpërdrejtë kolegun gazetar Venhari Sufi si dhe ekspertin për çështjet e sigurisë Hajrullah Tërnova. Përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit juaj. Respekti. Venhar, duhet ta nisim së bashku. Çfarë ka bërë me dije më tej avokatja, por ndoshta edhe çfarë është mësuar nga ana e prokurorëve që po shqyrtojnë këtë rast? Po, në fakt është më i dyshuari kryesor për dhënien e urdhrit për vrasjen e të ndjerës tashmë Liridonës, ka dalur para gjykatës, pra Naim Murseli dhe i njëjti, ani pse në seancën e parë dëgjimore ishte kishte shfrytzuar pra mundësinë për të mbrojtur në heshtje, tashmë ishte deklaruar, është deklaruar në fakt para trupit gjykues, i cili pra i ka mohuar të gjitha deklaratat apo të gjitha lajmet të cilat kanë qarkulluar nëpër media në Kosovë ndaj tij, sipas tij pra i ka deklaruar në fakt, siç ka thënë avokati i tij, ka deklaruar se të njëjtat pra janë të pavërteta dhe nuk qëndrojnë ato të cilat janë raportuar në mediat kosovare, por edhe ato në Shqipëri, siç e tha edhe ti, pra dhe ju atje keni trajtuar që nga fillimi rastin e Liridonës, dhe kemi pasur reagime vazhdimisht edhe nga familjarët e Liridonës, të cilët vazhdimisht ende fillojnë janë duke kërkuar që drejtësia të vijë në pa dhe kryerësit pra e këtij akti të marrin dënimin e merituar dhe askush të mos përzihet në këtë proces, ndërsa hetimet çdo ditë janë duke vazhduar. Në atë ditë pra ku ka dalë para trupit gjykues Naim Murseli, ka qenë edhe i dyshuar i tjetër nën dyshimin për veprën penale bashkë kryerje në rastin pra vrasje të rënd, në veprën penale vrasje e rënd, pra i cili është një pjesëtar i forcës së sigurisë së Kosovës, dhe të njëjtit pra kanë dalë para trupit gjykues dhe siç e thash pra Naim Murseli ka thënë sipas avokatës së tij, e cila është deklaruar pas përfundimit të seancës, se i ka mohuar të gjitha ato të cilat janë folur nëpër media në Kosovë për edhe ato në Shqipëri, dhe tashmë të gjitha hetimet janë duke shkuar në, po mendoj, janë duke shkuar në rrugtim të duhur edhe sipas familjarëve me të cilët kanë biseduar, dhe nuk tolerojnë ata që të kenë ndonjë ndikim të jashtëm në këtë proces. Por edhe ajo çfarë duhet të thënë është se në këtë çështje do të dalin para gjykatës edhe të dyshuar të tjerë të cilët mund të jenë. Do të ndalemi më pas. Doja të përfshija edhe zotin Tërnava në lidhje me atë çka ka deklaruar Murseli. A ka një ndryshim të pistave të hetimit sot nga ana e prokurorisë në Kosovë? Po, prokuroria është duke luajtur rolin e vetë të cilin e ka deri në fund të hetimeve që zhvillohen. Zotri Murseli, ai i ka mbrojt ato pozicionet e veta deri tashme, që është i njoftuar edhe opinioni se që shka orë deri te e vrasje, si kur loj e plashkitjes e tjera që i ka shpetua dhe fmijët e vetë, kurse gruaja ju ka ekzekutua nga ekzekutori cili ka dasht me i marrë ato vlerat, ato valuta apo ori çfarë ka pas, ashtu supozohet. Por me qenë se tash kur e ka shijue burgosjen e tij ndihmë një muaj ditë dhe hetimet janë të zhvilluar, ai tani e ndryshon atë qëndrimin edhe duhet me ardhë deri te ajo e vërteta çka qëndron prapaksaj vrasje, sepse tani... Mund tjetë një taktik apo Murseli ka vendosur të bashkëpunoj në institucionet e drejtësisë? Si mendoni ju? Gjitha gjasat jënë që i ka pranu se është balafaquen gjitha kuptimet me faktet vërteta që i ofrohen, sepse ta shteti Kosovës bashkëpunon edhe me Suedin, sidomos me telefonet që i tash krejt bisedat jënë ripërtri, edhe që i ka mendu që ato nuk mujnë me u ripërtri, dhe me thonë që i ka pas të fshira, dhe tani edhe telefoni, unë sa kam informacione që ju ka
ju ka konfiskua dhe është dërgu në Amerikën në detale me uzbardh krejt bisedat dhe deri me tashmi që ka pas. Prandaj edhe fakte tjera që ka ndalë sigur dëshmi e biseda familjarëve dhe farefisnive, tash ai e ka kuptu që e vërteta duhet me u spjegu ashtu si duhet, se për ndryshe derit me tani krejt ato të thëna kanë qenë të manipuluara. Por me gjithate, edhe këto që po folim na jenë supozime, sepse këtë drejt e kanë vetëm institucionet e hetusis, dhe me thonë policia, prokuroria dhe gjysia, edhe ato fakte dhe ato biseda që zhvillohen mbrana tyne, edhe vetëm ai numër i njerëzve që punojnë me ta, ata policë që punojnë hetime, jo të gjithë policia që i dinë këto, janë edhe matutje sekret, sepse hetimet vazhdojnë tash e 3 muaj. Nëse ka nevoj e drejta juridike është që të vazhdojnë deri në 2 vjetë, po me qenë se është bashkëpunimi dhe me shtetet tjera, ndërkombëtare mund të zgjatë edhe 2 vjet e gjysmë, dhe më thonë edhe plus 6 muaj tjerë. Prandaj duhet të presim edhe të kemë durimin, edhe me qenë se kjo vrasje ka qenë vrasje mizore, makabre që s'majtë menë edhe në historiatin e krimeve të tëra që janë bërë deri me tani, sepse i tërë populli është i shqetësuar që edhe mas një muaj ditëve na po bisedojmë edhe po ngrehim pyetjet edhe çështjen e cila po e trëndit popullit. Domethënë, në vërtetë na duhet ta kemi durimin tash, me qenë se të gjithë ata të dyshuarit edhe një numër që priten që do të burgosen në ardhmen, ata janë krejt listë edhe nuk mund të eskivojnë ose të ju ikun përgjithësive. Prandaj po them duhet ta kemi durimin, edhe duhet të jem qetë, por me gjithë atë duhet të hecëm në hapë me kohën edhe të jem rrjedha. Që nga momenti që ka ndodhur ngjarja Venhar, bashkëshorti dhe 3 personat të tjerë janë në masën e arrestit, e rikonfirmuar sërish. Ndërkohë po thojë më herët që ka personat të tjerë të dyshuar, janë ndaluar, janë shoqëruar këto të fundit? Në fakt, Dafina, si që potencoj edhe nderuar i këtu, gjitha hetimet nga hetuesit policorë, nga ana e prokurorisë dhe shtetet e bashkuara të Amerikës të cilat janë involvuar, shteti i Suedisë, të gjitha detajet të cilat janë nxjerrur nga telefoni i Naim Muselit, të gjitha janë duke u hetuar pra nga këto 3 shtete, pra Kosova, shtetet e bashkuara të Amerikës dhe Suedia. Po punohet për të hapur telefonin, apo sot është shkoduar telefoni dhe po meren materialet? Po, këto përdu me thonë, veç përdu me bonë një spjegim pak më të detajuar, sepse është një rast indishëm në të cilin, ne kemi parë rastet të shumë të ku janë folër shumë detaje për këtë rast, për të njëtat, asë prokuroria nuk ka djeni për ato s'ke qëka janë flitër, sidomos në disa media, për si të qoftë. Për shëmbull, bashkëpunimi me Suedin, për qëfar është, në qëfar aspekti? Po, bashkëpunimi me Suedin është në aspektin e punës ku e ka bërë tashmë i dyshuari Naim Museli. Ne dim se ka ndalë detaje se ku ka punuar Naim Museli, për shembull ka qenë një kompani e sigurimeve, është full që ka pas atë detaje për qindra mijë euro, kishe kanë qenë në pyetje për këto dhe asnjë nuk është ende konfirmuar. Prandaj nuk jam në atë kategorinë të cilën lëshon për të lëshuar deklarata të cilat ende nuk e ndoshta nuk i ka as hetuesia policisë Kosovës, edhe institucionet e tjera. Por çka duhet të them me këtë, edhe çfarë ekziston mundësia, është që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Suedia, bashkëresht me Kosovën, krejt detajet të cilat do të nxirren nga telefoni i Naim Muselit dhe i të dyshuarit tjetër, pra i cili është pjesëtor i forcës së sigurisë së Kosovës, i cili pra është në veprën penale bashkryerje e veprës penale vrasje rënd, të njëjtit ju kanë konfiskuar telefonat dhe nga ta nxjerrën të gjitha detajet, po bazohem në këtë të cilat policia i kryen hetimet edhe që vazhdimisht ata kanë kryer hetime edhe në rastet të tjera, jo vetëm në këtë. Dhe po dua të them që pas nxjerrjes të gjitha hetimeve nga telefonat mund të dalin persona të tjerë të cilët do të ketë ndoshta edhe arrestime të tjera për të dalë para drejtësisë dhe për të dëshmuar rreth rastit të ndjerës pra Liridona Murselaj.
çka vlen theksohet më shumë është se edhe familja e Liridona Mursejlaj është ajo e cila është duke kërkuar drejtësi pa ndërhyrje. Dhe kjo është një çështje shumë e rëndësishme të cilën po e vepron familja e saj, sepse të njëjtit që nga dalja e tyre për shembull në gjykatë ose diçka të tillë, të njëjti vetëm ka kërkuar takime me prokurorin e rastit, ku e dim na se prokurore e rastit është një prokurore pra e nacionalitetit serb, për çka mendoj që ndoshta më të ketë edhe pak vështërsi në trajtimin e rastit, sepse ajo e dim se nuk e din gjuhën shqipe, pastaj lindin edhe probleme të tjera në shkrem, lexim. Gjithsesi ka përkthyes zyrtar në raste të tilla. Po këtë mërkuat Afina, po kupton, po e kam fjalën siç e potencoi edhe kolegu i nderuari këtë që mundet me marr kohë 3 vite, 4 vite, por çka është më rëndësishme është që familja e të ndjerës janë të interesuar që kjo edhe nëse merr kohë, vetëm të del në pa drejtësia dhe kryerësit të morrin dënimin e merituar. Zoti Tërnava, kam dhe një pyetje të fundit. Në lidhje me personat e tjerë të mundshëm të dyshuar si të përfshirë në këtë ngjarje, roli tyre mund të ketë qënë në nëzitje, apo janë të lidhur drejt për drejt me planifikimin e ekzekutimit e Liridonës? Qëfar është bërë me dje? Tani, këtë pyetje që i bot me dy, mu më përndëgjojnë dy pyetje që i bot, varet implikimi i tyre në çfarë drejtime është. Në shumë raste ka me u zbardh situata pse orderi te ai konflikt. Apo nëse veç vrasja ka ndodhur për hir ndonjë fshehtësie që ka qenë tepër sekret mes një bashkëshorti dhe bashkëshortës, që vetëm ata i kanë ditë atë në shefësi, që janë të për opinionin, veç mund me pas supozime dhe dyshime, ato në shefësi është vështirë të këtë ditë dikush për pas këty në dyve. Po me gjithate... Pra në mënyrë kategorike, ju mendoni se bashkëshorti është në djeni të personave që kanë kryer, kanë porositur ekzekutimin e saj. Pra është i përfshirë? Bashkëshorti, si mas gjitha gjasave, është a i kryesori që ka përgatit këtë ekzekutim. Sot është në akuzë, gjithsesi, ndoshta edhe nga rrëfimi që ka bërë? Re, sepse, po mos të kishë përgatit këtë vrasje, s'kishë pas nevoj me uzgjatë dherë me tani, ishë zbëduhe shumë thjeshtë kjo, por edhe që ka ndodhë vrasja, i ka ndonë kohje të tjetër, dheri me tani, prandaj po dhe mas një mujë ditve që është bisedu me to dhe që bisedu në njërë permanente me te, tani a i gjitha gjasat janë që e kanë ndru qëndrimin edhe tash haptazi e shë që i s'ka rrug dolli të tërë për pos 5 pjegue të vërtetën. Sepse ata që e marrin pytje, ata i kanë supozimet edhe sidomos bost informatav që furnizohen edhe prej që aty në bisedave që janë tash sekrete edhe për veprëkrysin, po që i kanë marë, i kanë zjerë prej telefonëve disa sekrete, kur të din hetusit atë sekrete dhe të janisi me bisedua, i dërzohet edhe thëtë, pe pranoj që ka ndodhë kështu e qartë. Pra nuk e një dyshime për një devijim të rjedhës a jetimeve. Zoti Tërnava, po. Prandaj, krejt këtë qëllim i kontrolave telefonit edhe në Amerikë, edhe bisedove dhe aktiviteteve me policinë e Suedi, sepse jetën e tëre kanë kalu ata në Suedi, edhe ata thmi që kanë lindë dhe janë rritë atje. Prandaj nëse ka pas atje, ma shumë atje ka njerës që din për ta se në Kosovë. Ata në Kosovë e nërën ndoshtë një herë, dhe vjetë. E qartë. Sidomos, kjo vrasje, pra pasaj, unë jëmë thëllë i bidon që i qëndronë një mshepsi e madhe, që vetëm ata dy e kanë ditë, mund të ndodhë mënyrë sporadike dhe dikush tjetër që ka ditë, por ata deri sa së të kuptojnë që u zbulua i rast, ata nuk folin se jënë familjar apo në tafër në dyne. Prandaj, po them, nëse është zbardh, ajo, aj sekret, për shka edhe është vra, atëre kë dhe përkrysi, kë organizatori, Naim Mursejli, ka me pranu në tërsi edhe se s'monit me ju me i kësasje s'madhe edhe dëvërtetës, dhe ka me dhënë ashtu sikur që ka ndodhë rasi dhe shkaku
Pse orderit e vrasjes. Zoti Dornava, zoti Sufi, shumë kënaqësi t'u kisha në këtë komunikim. Të nderuar televizionistë, ne kemi mbritur edhe në fund të breaking për ditën e sotme. Ishim në një transmetim të drejtë për drejtë nga ora 17, u ndalëm tek zhvillimet kryesore, atë çka ndodhi në seancën kuvendore. Në 11 minuta një situatë sërish kaotike me zhurmuese për edhe pankarta kundër kryeministit Rama dhe qeverisë. Megjithatë majoranca edhe në këto minuta miratoi të gjitha projekt vendime dhe ligjet që kishte parashikuar në rendin e ditës. U ndalëm edhe tek zhvillimet e tjera që lidhen me gjykatën dhe prokurorinë e posaçme. Bashkë do të shihemi nesër në orën 17. Kalofshi bukur.